Duket se Fatma Metasani ka reaguar pas një deklarate që Alfio ka bërë në lidhje me divorcin. Kujtojmë se Alfio nuk është më brënda shtëpis, por ndjekim se çfarë ka thënë Fatma, e cila ka rëmbyer të gjithë vëmendjen në rrjetet sociale. Ishbanuri i Big Brother VIP Alfio Rotani teksa ishte brënda shtëpis më të madhe, ka folur për divorcin nga ishpartneria e tij Fatma Metasani. Gjatë një bisede me Merishion dhe Fatjon Kuqarin, banori i Big Brother VIP ka rrëfyer se si ka përjetuar ndarjen nga Fatma, me të cilën ka një djalë. Në bisedë sipër, Alfio tha se ka vuajtur shumë ndarjen, por nuk zbuloi arsyeën e ndarjes. Mirpo këtë bisedë nuk e kalon pa e komentuar ish-bashkëshortja e Alfios. Fatma ka ndarë disa rresha të një fragmenti nga një libër ku thuhet: "Njerëzve u pëlqen vërtet të përdorin të kaluarën për të duken më mirë ose për të bërë të tjerë të duken më keq." Duket kjo një thumë ndaj Alfios, i cili foli për divorcin nga ish-bashkëshortja. Kujtojmë që Rotani u eliminua mbrëmë nga Big Brother VIP, duke hequr dorë përfundimisht nga çmimi i madh.